Ka përfunduar masakra e një gjuetarit jashtëligjshëm kundër policisë në Austri. Ngjarja që mbajti pa frymë një shtet të tërë për rreth 24 orë përfundoi në orët e para të smërkurës, kur policia gjeti kufomën e 55-vjeçarit Alois H në një bodrum të fshehtë në fermën e tij 83 km larg Vienës. Forcat speciale Kobra edhe me ndihmën e mjeteve të specializuara të ushtrisë austriake arritën që të hyjnë pas një rrethimi të gjatë në fermën e kthyer në një fortecë të vërtetë nga ana e gjuetarit, që dyshohet ketë patur probleme psiqike. Prapa një muri falso, ata kanë hasur në një bodrum që kishte marrë flak dhe kur i kanë shuar ato kanë gjetur kufomën që besohet të jetë gjuetarit, por do të jenë analizat e ADN-s që do të vërtetojnë identitetin e tij. Ai ishte një person i njohur për zyrtarët e policisë austriake dhe forcat speciale Kobra, i kishin zënë prit në mënyrë që ta çarmatosnin nga një arsenal i madh armësh dhe municionesh. Aksioni doli jashtë kontrollit mëngjesin e së martës kur gjuetari nuk i ndaloi policisë, madje qelloi kundër tyre, duke vrarë fillimisht dy policë dhe një shofer ambulance dhe mori peng një policë të plagosur. Pak orë më vonë edhe kufoma e tij u gjet në një kasollë në fermën e gjuetarit duke çuar në katër bilancin e viktimave. Prej atij momenti ai u rrethua dhe nuk u dorëzua, duke u vënë vrarë dhe djegur më pas.